që politikanët shqiptar vidhnin, ishin aty për të vjedhur. Ajo që ne kemi vënë në dyshim është a do ndëshkohen se vjedhin apo lum kush vodhi. Tani kjo është akoma një pyetje që nuk ka marrë përgjigje. Tani po e shohim që hynë dalin. Zonodina, mu më duket se ndëshkimi ka filluar. Ka filluar. Ashtu, si zoti Reso mendoj dhe unë, po është dhe ajo që diskutojmë shpesher bashkë, Rutina, që SPAK-u nuk është më në kontrolin e politikës shqiptare dhe askush nuk e di çfarë do t'ju vi nga lartë. Dhe në momentin që ata nuk e din se çfarë do t'vi nga lartë, ata janë tërë të atakushëm, janë tërë që kanë frikë dhe ruen se çfarë do ndodhi me dhe po të shikosh dhe vetë kryeministri i Shqipërisë, zoti Rama, që ka më shumë informacion, duke qenë se është dhe kryeministër, në shprehjet e tij apo në fjalimet e veta ka thënë që do të përballeni dhe mos hajdeni trokistin tek unë. Çka tregon që jo më nuk kemi fuqi ta ndalojmë, po çptojmë dhe veten se nuk e dihet kjo punë më tani. Madje ai pati dhe atë se thirrje që kush ka ikur iku, tani ju të tjerë. Po, ju që jelete. Dhe atë shprehen domethënë ishte. Jo, kishte një mesazh aty, po nuk e di, nuk ishte. Jo, se u interpretua si bëni mirë të ikni. Kam përshtypjen që jo. I tha që Ameta që iku, po ju tjerët që jo, jo, nuk ishte pra Metaj mesazhi. Kam përshtypjen që jo. Ishte për ndonjë që iku e pa që s'kishte ku vend edhe u kthye. E kishte më goditje më të lartë. Un kam mendimin që dhe Edi Rama nuk i di të gjitha. Jo, nuk i di se duket me SPAK tani as ai si di më. Tani as SPAK un iku, nuk i di. Varet nga gjithë. Prandaj të gjithë me zinë. Edhe për SPAK është vetëm fillimi. Duhet mendojmë që gjithë këto lëvizje gjeopolitike që po ndodhin, në jo, rajon, lufta në rajon, duke që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkojnë në Shqipëri të jetë një vend zonë të pastër. Dhe stabilitet, ai duhet të nuk krijojnë kur stabilitet, kjo dihet. Ai duhet si nuk krijojnë stabilitet edhe në momentin që goditen shpërndahen, se ata bashkë. Po ata bash nuk i bën kauza, ata bash i bën vetëm sensi për të vjedhur. Në fakt në momentin që goditen e nuk ka largohen, kështu që është natyra ajdutit s'ka moral. Për shembull, po të krahasosh momentin që Nana shkoi në burg, okay, janë vite të tjera, shqiptarët atëherë edhe rinin në rrugëve për politikën, tani nuk e bëjnë më, po gjithsesi kur Nana ishte në burg, njerëzit rriheshin për Nanon, do të thonë gra, burra që dilnin pafund. Ku del njëri tani të kërkoj? Atëre, ajo gruaja nga Berati, pse u zu, nan mua me Ilir Metën, e pa u Ilim, tha jo, e pa buk. Kështu që në këtë pjesë, po... Gjithsesi njerëzit besonin që Nano kishte kaos. Po, kjo ishte. Ka të bëj shumë, në momentin kur shikojnë që... Tani duket pa kaos. Edhe kur e pranojnë që është Rama pas, prap nuk i bëhet vonë, thonë, po mirë se parat e ti morë. SPAK nuk e se po bën akuza politikë. SPAK ty të tregon që ti ke vjetur. Tani, në anën tjetër, zoti Berisha përdor fjallën regjim. Në anën tjetër janë 17 kula. Ka regjim që lejon 17 kula ndërton? Ja, ti pyesim qytetarët. Ka regjim që ty të letë shtosh bizneset? Se unë kam pa regjime që ty të letë shtosh pasuri, të jetosh jetë luksi, të jetosh në vila, të ndash pasurit me ortakët, ti kesh pasurit në emrat të tjerë. Vetëm politikanët shqiptarë e bëjnë këtë gjë dhe më pas dhe kur e marrin tonë regjimi. Dhe më pas tonë regjimi. Kurse SPAK ty po tregon me fakte, me prova që këtu, këta persona që kanë vjedhur se regjimi, po regjimi nuk t'jep dhe lehet të ndimoj të që ndërtosh e një kull tjetër. Ndërtosh edhe kullën më të madhe ti në mes Tiranës. Kështu që këto çështje do të thënë për te narrativës SPAK ju ka dalë gjithve nga kontroli duarve. Dhe tani duan ta mbajnë sa ta mbajnë që të jenë faktor dhe për t'i thënë ndërkombëtarëve që ne jemi akoma faktor destabiliteti ose faktor negociatash me ju, kështu që ju duhet vini tek ne. Por momenti që nuk është momenti që tani ndërkombëtarët, se prandaj kanë investuar se ndërkombëtarët bëjnë goditje me mira ditë larg, nuk ta bëjnë goditjen sot për nesër. Ata investojnë gre mekanizma i strukturës. Po, zotë Resha. Po, të pasur një gjë e qartë. Po të vihet re. Në Shqipëri vazhdo ka pasur dhe vazhdon të ketë një bumë ndërtimi. Pse? Është vetmja rrugë e pastrimit të parave. Prandaj, unë them, edhe në këto momente, politikanët shqiptarë të dy krave janë vazhdojnë të jenë të implikuar në korrupsion. Shumë dakord jam me ju, zoti Reso. Shumë dakord jam me ju. Fakti që vazhdojnë në Tiranë të ndërtojnë kulla. Si që ka bërë aji jam arbëri me ato kullat i qikë bëtë vogla, po me 7 mëjë dhe 9 mëjë kulla ke partizani, kështu, kjo histori vazhdojnë.
Un prandaj më vjen çudi. Më vjen çudi sinqerisht që në këtë situatë, që spaku është bërë shumë më gjurmos, shumë do të thënë më ndjekën si këtyre, prap politikanët shqiptar nuk heqin dorë nga ndërtimet, se si që a thash në fillim, ndërtimet janë ajo pjesë e ekonomisë ku mund të bëhet një pastrim shumë i shpejt edhe i madh i prap. Zoti Reso, duke qenë se është inxhinier, di çfarë bëhet me situacionet, edhe mund të shpjegoj edhe më mirë. Kështu që prandaj ka bum. Mendoni të më thënë një vënd, me gjithë këto para të rrugëve pista që hynë, shumë pak janë dekët ekonomisë që të jenë riprodhuse. Të gjithë sulen e ndërtimit, se aty arrin i fshejnë shumë shpejt dhe të pastrojnë parat e mara në mënyra nga më të ndryshme, ka rrugë nga më të ndryshme. Më kësho e shpejt, gërët, mendimin të.